Rusia po e përdor Serbin dhe presidenti Vladimir Putin do ta heqë qafë Aleksandr Vučić në momentin kur ai nuk do të jetë më i dobishëm për të. Ka qenë ky parlamentimi i ekspertit për çështjet e Ballkanit, Janus Bugajsi, i cili ngre alarmin në një intervistë se Rusia ka ndërhyrë dhe do të vazhdojë të ndërhyjë në politikat e Ballkanit perëndimor. Sipas analistit të njohur, Rusia dhe Serbia po e përdorin njëra tjetrën, ashtu si Miloševiçi dhe Jelcini në vitet 90. Putin dhe Aleksandr Vučić sipas tij po shfrytëzojnë njëri tjetrin për të zgjeruar ndikimin e tyre. Bugajsi thosë se falafrimit me Rusinë, Serbia po tenton të krijojë një botë miniserbe në Ballkan. Edhe Kosova është pjesë e këtij bashkëpunimi, ku i vetmi problem për Vučićin është se Putin është shumë më fuqishëm se ai. Putin është ai që do ta shfrytëzojë më shumë Vučićin për përfitimet e tij, se do ta heqë qafe në momentin kur ai të mos jetë më i dobishëm për të, thotë eksperti duke folur në një intervistë. Ai ka theksuar se Ballkani është shumë i rëndësishëm nga ana strategjike për Rusinë, sepse i ofron qasje në pjesë të tjera të Evropës. Rusia mund t'i përdorë vendet e rajonit, sipas analistit, si armë ndaj fuqive të tjera në Europë. Ajo është duke shfrytëzuar Serbinë dhe Ballkanin për të zgjeruar fuqinë e saj dhe të kufizojë zgjerimin e NATO-s, BE-s dhe në të njëjtën kohë të krijojë probleme për Shtetet e Bashkuara. Analisti thotë se Serbia është një aleat i përafërt i Rusisë, por i dominuar nga ajo.